Ne jetojmë në një kohë ku adhurimi i bëhet materiales në mënyrë gjigante. Materialja është e cila adhurohet pos Allahu te bareke o teala, në fotografi të ndryshme adhurohet logjika e kështu me radhë, edhe pse këta mbulohen, materialja dhe mendja mbulohen me mbulesën e adhurimit Allahu te bareke o teala, mirë po njeriu i cili e njeh Kur'anin dhe e njeh sunetin e pejgamberit alayhi salatu vesselam dhe e njeh historinë, ai e shef se mbrenda saj qëndron materialja e epshi logjika e kështu me radhë. Andaj jemi mëse të nevojshëm me ju kthi historisë e Muhamedit alayhi salatu vesselam, mënyrës së davetit, shtyllat e davetit, themelët e akides së sahabeve të pejgamberit alayhi salatu vesselam. Andaj edhe kemi përmend se akidja e cila mësohet, parimet të cilat mësohen, nuk është për qëllim vetëm ana teorike, po është për qëllim edhe ana praktike. Madje tek el-suneti është e njohur se imani është fjalë dhe vepër. Fjalë do me thonë akidja si teori, e cila duhet me qenje sakt, e kristalt, e pastër, e qiltër, pa njolla. Po kjo s'mjafton, po kjo nuk mjafton. Qka duhet? Duhet më zbatue. E si me zbatu? Nuk ka mundësi më zbatu, pos me njohje në historisë e pejgamberit alayhi salatu vesselam dhe shokve të ti. Sepse Allahu te bareke ve teala ja ka zgjedhur atij shok më të mirë dhe ka zbrit ajete ku është kënaqsh me mënyrën e zbatimit të akides nga ana e shokëve të pejgamberit alayhi salatu vesselam.